Eris Gojaj, kryetar grup seksionit 3, Ensuida Hysomemaj, kryetar e seksionit 1847, fraksion 2, grup seksionit 8, Ergin Kortoku, kryetar grup seksionit 9, Flamur Valteri, Flutra Mborja, kryetar e seksionit 838, grup seksionit 51, Gzim Hitaj, kryetar seksionit 836, grup seksionit 51, Heldi Kula, kryetar seksionit 1845, fraksion 3, grup seksioni 6. Irena Muçohasaj, kryetare seksionit 816, fraksion 1, grup seksioni 1. Jurgen Baçi, kryetar seksionit 845, fraksion 7, grup seksioni 6. Claudio Biraci, kryetar seksionit 845, 1, grup seksioni 6. Lefter Troja, kryetar grup seksioni 3.1. Marion Gjinaj, Malish Muçeni, kryetar seksionit 849, fraksion 2, grup seksioni 9. Muharem Alitska, kryetar seksionit 829, 2, grup seksioni 3, fraksion 1. Naim Nazeraj, kryetar seksionit 854, grup seksioni 6. Petrit Ponari, kryetar seksionit 856, grup seksioni 6. Sadik Zeqiri, kryetar seksionit 829, fraksion 1, grup seksioni 3. Safete Kurti, sekretare grup seksionit 4. Tefik Lila, kryetari seksionit 845, fraksion 5, grup seksioni 6. Petro Tusha, kryetar grup seksionit 4, fraksion 1. Zinina Zeraj, antari bordit, i degës 5. Anila Gjinaj, kryetare grup seksionit 5. Me përgjegjësi të plot, deklarojmë se këta persona, të cilët janë deklaruar se kanë marrë pjesë në kuvendin e ish-kryetarit në datën 18 dhjetor, as kanë qenë në atë kuvend fizikisht, e as kanë marrë pjesë, e as duke e parë në televizion më, por kanë qenë duke votuar në referendumin për shkarkimin e tij. Marim shkas nga kjo për të inkurajuar të gjitha degët e tjera të bëjnë të njëjtën gjë për të demaskuar farsën 2B & Co, duke kontribuar në demokracinë në PD dhe Shqipëri. Gjithashtu ju bëjmë dije se ne si deg do ndërmarrim të gjitha hapat ligjor për këtë çështje, për të vënë përpara përgjegjësisë të gjithë ata që guxojnë e do të guxojnë në të ardhmen të dëmtojnë PD-n dhe demokracinë që e kemi aq të shenjtë, duke hapur dhe një proces penal nëse do duhet. Ju faleminderit. Një sqarim të vogël kisha që në ato emra në të cilët nuk lexova se ishin kryetar seksionesh ose grup Ilaç Bosh, ka një arsye, sepse Aleksandër Gjonaj është kryetar seksionit 819 grup seksioni 1, por ndodhet në Itali dhe për çështje shëndetësore. Dritan Sopoti nuk është antar dhe s'ka qenë kur antar i Partisë Demokratike, është antar i Partisë Socialiste. Flamur Valteri në atë kohë ndodhej në Gjermani, ku ndodhet edhe sot e kësaj dite. Jurgen Baçi ndodhet në Angli dhe në atë kohë ka qenë po në Angli. Marion Gjinaj gjithashtu ndodhet në Angli dhe në atë kohë ka qenë në Angli. Këto janë më se të vërtetueshme edhe nga ju po të doni, duke ju treguar emailet, plus se disa nga këta kanë bërë dhe prononcime të hershme në televizione, është Ergin Kortoku, i cili ka bërë publikisht që herën e parë këtë gjë. Ju faleminderit shumë. Faleminderit gjithë.